Hello. Hans Schober. Gestern ist Frau Gugelstadt. Fulda, die Schatte war Revolver. Ich. Er war kein Brief. Fein ist nach Späten. Hello. Muss ich also nur noch auf den Konflikt jetzt schon. Wiemy do druta w letonie. Eu nunca morri. Porque já vi tão cujas que eu sou morto. Por que não me das? Não me has. Há te não. Tão duca te caçada que me mete em fit. Nuk jam mirë, jo. A ta përgati shtrafën? Thank you.
En dat schat voor een patu. Cada që të shkoj, këtu këthe. Ngre e kjo dhe që të kam bullu ty. Shkova, ba. Nga ja kem sy kështu o trim, as po që kështu bonat. Në që kërë? Aha, kërë. Ta tia ka bot vetën. Hajde. Po ju, nga do të shpani? Do të shkojmë ku të di unë se... Merëm një edhe mu. Je i ri, o djallë. Ne do të shkojmë shumë lartë. Në Arabia, në Misira, një zotët ishë. Po ku shë shonë atë? Po s'kertë. Po shkojmë u bo një zamë. 7 vjetë të të luftaj. Dhe do të në paguj. Do të më marrë në tjerët, i sharë dhe dhëmë. Ata nuk zgjedhin jo. Po, mundet edhe mos më këtë. Po vi. Nata.
Vemi edhe pak o djema dhe vazhdojmë se na pret rrugë gjatë. Dojel, ma shkojnë! Se po na pritin atë qërën. Shkojmë pra djema. Vështirë di bom mirë se shka thot kanoni për ato që se këthejnë borqin. Ska nevoj për kanonin e ju, e kena toni. Besa është bi gjitha, bes kam dhonë edhe do të mbaj. Për tre mui këtu mke. Një ka vestate, o qërë. Bujru me të mbi. Pa zvon mirë, zëtë një bramë. Kuj këtë djënë? Këtë dorë, mos me. Nga të rogë. Ju djema... Ju ka të dhej baba? Duni me shku me jam marrë lopën ati me qosë. Te para një avë është dashë më aktivë borqë. E për të rinë për të klejnë, ja të pusë një zjarë në plenë. Pot një afton lopa e tash, ka po duhet një është një dhe flakën. Ti, a do me la borgjin ajo? Ti i fundi që i falë borgjin për shërbime. Ta shto ti e, ku zvorohet, ja pus plakë. E patate që dulë kurin e ti? Lutëna? Po, lutën. Edhe aja nisirem që të kopala. Jo kanuni jonë, jo besa. Mos me kanë zori. Sa përbes, luta kër e fjallën, toke qiu me uhon bashka i besën nuk e shket. Se njëf një ju, zëtë një Abraham, edhe në shtrim valaj, ja djege, ta djek. Ku ka be pukara e trim? Lejtë tash të gopala si usjeni as trima, as besnik. Luta valaj të dyja ti ka. A ti pash, se posi të dheve ka me nëzirën të lau. Keni me parë, se s'ka në mund me i këthy, po jo hejtë shko në kërë i punë. Këndrë bjerë këtu. Shko e tjerë më gësatë. Të i kezë t'i. Duket si kur i ka sot. Thank you.
Atë kemi, o tri. Vin nga Misiri. Unë dalat pushoje të pipa fuj, po... Tu, pas ka njerit gjallë, jo. E... Kjo shpi e shpi. Nuk jeton për kush, ma. Ku janë? Ma si vdish nana, e bia me dhe. Vdish? Po. Sikur, ajo u martu. Lau që pas mu paname një shanë, e priti po. Po nuk mujti me përbalu të kanë. U martu, a? Kur kush se di me ta mamë, se ashtë martu ajo. Po të pojnë se një natë ka dalë për i shpi, edhe se ka papë shumë shiva. Shumë ka ujtë. Ujtë i shumë, orë? Shumë. Baba ju pa dekë ma herë, për një smundje që ditëshme. Lau, pupi, paname, nishanë. Ma voni vdiqë edhe nana. Ju bo shumë. Po thu se... Kur kush nuk di gjo për ta, a? Kur kush hiq? Ofu, shkoha se mpas kanë shku vend. Trrrk! Trrrk, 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 trrrk! Trrrk! Me ka krejt. Nani, që ka nga përta gjithë? Kali, kali nga kështë të u. Sofi Kandi si e të hangër buk nana, apo të mus mua? Kështë të dera, birë. Sa të vishën? O
zotni Abraham. Çfarë mire solli? Ishën katunin e epërm, të një mik i vjetër. E mbasi kalova kësaj rrugë, tash ta kujtoj se mbas një jave dush më këtë zhborçë. Mos ki dërt zotni Abraham. Qysh mune me arru? Ke dham fjallën? Ditën e saktu me lirat në shpi i kije. Besë të kam dhonë, edhe do të mbaj. O ju thash se lutë është i fjallës. Po ato ma këthin se lutë është ma fukaraja në këto arë. Ashtë e vërtet se jam ma fukara. Po mu, s'kanë me mujtë me më përbusë. Miren, s'do t'u harroj. Shkova lutë, se u bëvon. Deku na gjallë borgjin ka me ta këtyje. Shkova lutë. Mirë mbeqë. Mirë vrapshe, u dhe mbarë. Një të tani lërgët. Vetit qële rrugë qënë këtu në tepër. Ti pare konak. Nata ka bet. Zdeshti. Po shkët që shenë në skandilin. Jehudia nuk e prejtë ditër. Ish frigue. Në këton të epër mi kanë thonë se lutë fukara e s'ka se që shtë akën borgjin. Borgjin? Do t'ja këthejmë lirë. Po, non, po. Po qysh. Ka do që shko Jehudia më delë parasyve. E di, bir, e di. E hangre vete mjera unë e mjera. Mu ka lirë në fa kanon. S'ka shtek. A, ta ke shumë kalli. Haraj, non. Do që pojmë të qysh. Nuk po muj me harru. Nuk po më hiqe për mende. Qysh mujti me sot. Dita e re në faka e re. Jo, Lutja. Ta ma shtrojmë vetën lutë. Dita e borqit vjen ma shpetë të dita e nesën. Besën e kemi dhanë, e duhet me mbajtë. Po, Holli? Po ljut, po, që ka patëm, shritëm. To zgjysme në borqit të mjojnë. Shpin e mdorën pazar, ku shisem me të vetë bile. Jetër, a kem që ka të shritëm? Jo. Unë me shqit në onën, punë që zbohat. Ljut! Nuk kemi, nuk kemi. Do shkoj të Jehudia t'i thamë dhe bëja shka dojnë me mërë. Dhe pa merë shpirtin. Dhe të mbani ropë. Ku pejrem besën jutë. Lira nga ka dhënë, lira dhe t'ja këthejnë. No. Lutë. Besa ka rëntimat madhe se nana. Me të thonë kushi pa besë, kjo është marë që s'iqet. Jo veç ty, po dhe djembe. Njipëve të njipëve më steje. Po shëkën me thonë halkë. Shriti nanën,
Me majt besa. No, no, e vino. Nja pa qatri, nana. Ma të voli ma. Nana. Shko te hana. Shko pusha. Bëhet gati, se do shkojmë të tezja plak. Po e keni malin? Ja ku më ke. Hajt, hajt, një rrë. Bojro! Hajt, urthane, urthane! Urthane! Dhe unë shite gjithë shka, ka ku është gjapër qitun? Hajt, bojro! Bojrëm! Bojrëm! Vjetë grosh për mu tjera zotit robit! Hajde, bojrëm! Bojrëm! Hajde, ma shpej, se s'kemi kove prit! Hajde, bojrëm! Orvane! Bojrëm! Hajde, bojrëm! Osh gjeldele se fendim bojrom, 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 e fendim bojrom, zgjive cilën të dush. Janë të mira, zonjat, lira, ordmane, e fendim ordmane, bojrom. A begeni se bishka e fendim. Hey, Jeff and Dave.
Kaskani pak topak. Ja se prvu spati tam. To ja to si spikam. Gardol, strigani, drehči. Gardol, slušati. Gardol. Ma se ma proč tuši? Volkom do ruk. Mami z mami mi spirit in se me spunarem. Drubim šit mani. Podzemno šte njemja. Una morte bur, vos pach. Ay de bueno. Yo no, yo. Ella no me pone una cafecí. Ay de co. Pues por qué trastorin. Abraham. Ya te dije. Shka po duen, bre burë? Du me vleni shpi me tana shka i duhet. Shpi? Po ta kish me gjithmen, unë ta gjen një shpi qysh ta kish qejtë, me qysh pak si shtrejtë. Për atë pun ti hiqë më së mërzit. Ti shita veç ne. A e firra zdo gjenë në ditët marte. O ti oj pa hajz e shkive gërmazën dhe ta nuk i shita të gjitha, e ta shi e ngullu o së për bëzën. E shka të bajt? Ka veti pa zarë gjitë, hajtë. Ai shkojmë se bolla e gale po përna. Thank you.
çysteydi. İşle olsun. Beş saat bir sefer hoş değil. Hayrım yanlı oldu. Çıştırıyım bu şey pak. Daha kaç kaldı. Bu kuruşlar hiç meyen yapacağım. Hamime yıldır bir yayan. Nu kam gjo, jam lot. Ti e të më shëjti qka. Apo e ditë të shka plesh? Nuk ja të plesh me mi. Prejnë s'kam. Pla? Jo. A me di se ku ka vorë. Ti ku në përpost. Ty. Kirkeqe që ka gjithë lejë unë dimoj. Të mra ato të shpirti. Ti a që mire si si këtu të feki janë. Bo, bre, bo, mëse banë ati si lona. E la jenë nga dashnia për ty e ka bo. Pa bërë me shurë të bre, se mërë po vlujnë bo. Po ta dishë, se ku shi s'ka në këso. O, pa no, lejë të lopë. Dutë, më ndalë të ashtë si gjurë. Thank you.
Sukala kone stume. Bahu gati prepadar. Shofim bota se luta për shëtruje. Ky qetrem, vesh një apo kje? Pa një qetrem po si janë flot. Efendi, efendi. A doni me ble? Nuk ka shte keq. Sa po e li po të? Tri rrjet. Shumë 30. Kretë ka 20 ka marrë për harem? E kjo 30. Kjo shitet për borç. Hajde, hajde, disho pak. Sef të pazarë po bakë. Vesh mu qafë, so e fendi. Se s'pa s'ke menjen me ble. Po me bëhaj gare me fukara. Po more vesh, e fendi. S'ka më lirë. A bagë, bre. Shka po përzi është betit? Unë e paguj sa t'lype. E ti në harem s'ke me pas. Hajde, baju. Me ju shqiptarët sun me reshit, sani. Hem do me shqit, hem do me mbit. Ty mi stak, furova. Arnau, poshka pa. Avre, bur. Dhe, jam njës me gjithë motër. E po blej gru. Po muj me ditë, e kujta thonë. Ash gruje një miku temë. Nuk ka asë një të metë, ashtë grurë që të banë shpi. Po mirë vre burë, se pra po e shetë? Për të që besën vend, për të jakëthy borgjën një audisë. Kjo në tjetër pos jetër s'ka shashetë, po fjallën do me mbajtë. Po janë bolë një qinë lira? Një qinë? Shumë janë. Qëja këtë qese dhe të fenë borgjit? Më bënë halavë me pishniqë. Halavë ku? Si kështë të po lako me shkrejtë? Thank you.
Куючи. Shkova mi ka du mi ftis, nesër me në vukunor, në vukunor. Se me duas gritan me t'lak, dir. Tu dem non, mos vajtos. Pa vajtoj në dut, pa vajtoj në qyqe. Thank you.
Ka po ndodh kështu? Kështu to ka po qenë. Po dalë qof. Shenja të Tiametit, o perëndim Shirofu, do të na ndodhë një hata. Hata e madhe. Vaj, motër shtrat bashmera. Do t'i mos e bon. Shenja të Tiametit, o perëndim Shirofu, do të na ndodhë një hata. Hata e madhe. Vaj, motër shtrat bashmera. Do t'i mos e bon. Mos t'u frigo, se të shonë këtë mishin. Kemi një halë të madhë. Kemi jarë për në i këshilë. Lutju një Zotit të na i falen gjunahat. Se o plakë. Se? Duhet ke ndollë, ose ka me ndollë një hata e madhe. Vlaj, matër në shtratë bashmera, me bekim qejtë e me uratat e një shërtorit Zotit. Njëri shkurë se në të kuptova. Mos kërkoni shpërtim, po kujtohani ku keni bo gabim. A të vlaj, matër janë? Jo janë! Po i kam kunërzu! Ka në shumë se një mëjë, kanë s'kam kunërzu. Të të këtu, sot a i njeri me dru në deve në pazar. Shkoj me të një se të është ma bo. Unja dhe i shpinë ati, kje bleu të të jam në hanë. Në mbeqë. Në mbeqë. Më bërë ma. Zitëm këtë kofër, kemi ardhë me dhe për një punë. A dhe një punë o burë? Subhan Allah, qka është këshin me gjakështu? Pak furla ku vetë i Zotit. Allah, sa ti madhë.
Mirë se erdhët. Mirë se ju zemë. Ma po të qefë. Me thonë drejtën, unë përveç që uve këtu kërka nuk një. E ku veti, zotit. Shenjët e kësaj natin ashtin me ardhë. Shishmuj me një mund. Në faljë po, po duhet me sjellë dhe grun këtu. Grun? Në duhet me vetër me kuptus për tetën. Mos e kemi gabu shpinë më fëtijë, fëndi. Neve në vjen keqë që vërë prishëm rafin. Shenja që pamë. E fjallët e plako të urtë në asolo të rikëto. Ti më kisnike, a mujtë është me në kalëzu se kush je? Mu babë e nënë kanë dekë, e vlamë ka unë pa në me isha. Me pa, a kështë mundë me njohë? Ti, shumë kose për mba. Kur që atë pokutoj, shka i du lit? Isaj motër? Ku shëti? Hana, motëra jote. Hana? Hana ti? Pola, Pola! Shkoj më të jetë ndërë. Ndaj, që ka ndodhe? Si u shtarë, 7 vjetë, prej një luftë në qepërë. Qërë që jëmbë? Ma nej, me një zabit shkova në mistirë. Atje morën një plak e një plak në lëndjali që jakshin vëra në luftë. Për me i rutë. Po ata nuk jetu në shumë. E mu më lënë një pasonit madhë. T'ishte gjallë nana me t'pa. Nuk po mbestohet. Kritë si andër po mduke. Po ti motër. Ku m'kujtohet. Se e qosha pe gjumi ju lutësha zotit me më këthy. Kur t'esh nana, u boa pa durushme vetëmija. Dhe dhe më martohet. Kaldo shka do me va. A do me t'matu? A do me uftim burë të pas? Joj. Burë matë mirë se lute nuk mund dhe me qëtë. A jeshtë kukara, po me shpirë të pasën. Kukar lushin, pazar, gati ka lutë menësh. Luta do tjetë ma fukara, mo. Dhe ta ketë edhe qesën si e ka shpirë. Shko pa hukatë se kemi urtë.
Do po muna me e pa se kush mundet me kam. Non. Po më duke se prap në zubela e borgjit. Ku ku qyqe? Aj që i bliu hanën. Do është po e kne? Hanën? Po më duke se nuk i pasko pëqyri. Po kim jajnë është i mirë o birë. Hanën po kthejet po. Edhe lira që i mora për hanën duhet kthejet. E ku ti marë? Dalëm e të shojmë se qka do të bëjmë. Do të bëjmë tash? Do të festojmë lufë. Po kutoj? Vanda, prej te e bleva motrën teme. Po neve, shka pëndohë? Lufë, kë njeri është vlau jemë. Isa! Metem në borë. Hajde. Muzu shpia.